E pra të dashur miq, ja ku po ritakohemi natën e sonte për të komentuar pak këto lëvizjet e fundit që ndodhen brenda në shtëpinë e Big Brotherit, ngjarjet, dinamikat interesante që ndodhen brenda kësaj shtëpie. Kutia e Pandorës që nga vllau i madh ju besua Juelës. Juela ishte banorja e cila hapi këtë kuti të Pandorës. Tani, nëse më pyesni Tiron, a veproi mirë Juela, a e logjikoi bukur shansin e saj, a bëri përzgjedhjen e mirë, unë mendoj që Juela nuk është se luajti fuqishëm, nuk është se luajti si lojtare e fortë. Juela, do me thënë, la pa përfshirë në kutinë e Pandorës Malin, që është një banor i cili luftoni vetëm brenda asaj shtëpie dhe është banor shumë i fuqishëm, që ka patur dhe debate shumë të forta, që ka patur diskutime shumë të forta dhe qëndron stoik në lëvizjet e tij. La Stenaldon, që Stenaldo është njëri nga banorët që pretendon për ta fituar këtë Big Brotherin, domethënë banori më i fortë në atë shtëpi që ka argumente, që ka justifikime, që ka debate me fakte. La Mirin, që në fakt e ka aleancën më të madhe dhe banorin më të fortë, la Brikenën si banore më të fortë, la Mateon si banor më të fortë, dhe përzgjodhi Gretën, që realisht Greta nuk e ka fuqinë e banores të fortë siç e ka Brikena, siç e ka Mateo, siç e ka Stenaldo, siç e ka Mali, siç e ka Miri, nuk e ka këtë fuqinë në asnjë mënyrë. Zgjodhi Gimbon vetëm për t'ju hakmerrur që t'ja shkatron marrëdhënien Selinës, sepse Juela nuk diti të logjikon që Gimbo është miku më i afërt i Gjestit. Dhe nesër unë jam jashtëzakonisht i bindur që Gjesti me një story në Instagram do kërkon që të votohet Gimbo, të gjithë shqiptarët, të gjithë fansat e zjarrit të Gjestit do t'jenë në mbështetje të Gimbos edhe të Selinës. Me patjetër që po, sepse shqiptarët të jashtë duan ta shohin këtë çift bashkë, domethënë kanë parë diçka te këto të dy që duan ta shohin bashkë dhe do investojnë me patjetër që Gimbo të qëndron brenda asaj shtëpie. Dhe banorja që fatkeqësisht do të digjet në këtë kombinim do t'jetë Greta. Në qoftë se nuk do të thyen rregullat për të ardhur një zartëzi, sepse për shembull edhe Ina mbaj mend ishte në një televotim jashtëzakonisht e rrezikuar, por çuditërisht rregullat u thyen, në shtëpi erdhi një zar fizi dhe televotimi u ndalua. Dhe nëse banorët do dinë të luajnë lojën, se tani këtu në Big Brother është një thënie që Big Brotheri është ligj, por ligji është për t'u thyer. Dhe në qoftë se këto banorë, siç është Selina, Gimbo, Greta, do të thyejnë ndonjë nga ligjet, ndoshta mund të vijë dhe një zar fizi që ta ndryshon krejtësisht, kutinë e Pandorës të Juelës, në qoftë se gjithmonë produksioni ka interes për shembull për ta mbajtur Gretën brenda. Mendoj që Greta e ka bërë lojën e saj, ka dhënë dinamika brenda shtëpisë, hyri si një lloj përçarje drejt Mirit edhe Selinës, ndikoi jashtëzakonisht shumë në marrëdhënien e Selinës për t'u lidhur me Gimbon. Mund të them që 80% i gjës është Greta, e cila e bëri të gjithë këtë lëvizjen që këto të dy të lidhen, dhe mendoj që ajo arriti të merr atë që e kërkoi nga Big Brother. Por për mendimin tim, Juela nuk u tregua lojtare e fortë. Juela, për të provuar veten dhe për ta dëshmuar tek banorët e tjerë se sa e fortë ishte, duheshte që të futën edhe veten e saj në këtë kombinim. Le të luftonte për ta nxjerrë nga shtëpia Gretën dhe Selinën, pa përfshirë Gimbon, veten e saj dhe Rogertin. Dhe unë jam jashtëzakonisht i bindur që do të ishte një nga televotimet më të forta, por të shkosh me një kombinim që publiku nuk ka mundësi tjetër dhe nuk do ta votoj Gimbon, do ta votoj Gretën, sepse nuk ka mundësi tjetër, ke bërë një përfshirje shumë të thjeshtë duke lënë banor shumë të fortë, sepse Greta nuk është pretendente për fitore. Unë mendoj që kutia e Pandorës është një mundësi për të nxjerrë banorin i cili është pretendent për fitoren. Dhe në këtë pikë, po të shkoni në nominim Stenaldo, Miri, Rogerti,
Dhe Mateo do t'ishte një nga televotimet më të forta të asaj shtëpie. Por Juela nuk është se u tregua banore e zgjuar për mendimin tim, nuk diti ta shfrytëzon mundësinë e kutisë së Pandorës që edhe atë do ta ngrinte në lojë. Juela e zgjodhi kutinë e Pandorës në emocionet e saj, nuk e zgjodhi në kuadër të lojës, nuk luajti si lojtare në kutinë e Pandorës, por luajti me emocione. Atë që ajo kishte një inat, kishte një mlef kundërdrejt këtyre gocave që për të nxjerrë Gretën nga shtëpia, edhe pse në qoftë se jo këtë të shtunë, unë jam jashtëzakonisht i bindur që qoftë martën tjetër, qoftë shtunën tjetër, Greta do të dilte edhe në televotimin normal. Kutia e Pandorës është një moment glamur dhe mendoj që në kutinë e Pandorës luftohen lojtarët më të fortë, luftohen lojtarët që vërtet krijojnë heshtje në qoftë se largohen nga ajo shtëpi. Juela e kishte mundësinë, e kishte fatin, nuk ka emra të shkruar nga vllau i madh se kë ti do të çosh në televotim me kutinë e Pandorës, sepse ekzistojnë dhe fenomene të këtilla që e lexoja aty poshtë, shkruan tek këtu lart, nuk ekzistojnë fenomene të këtilla, nga që këto janë banorë që nëpërmjet televotimeve do të dalin. Greta nuk është se është banore që nuk është aktive, ajo ka një lloj sensi humori, pozitiviteti, adrenaline. Selina nuk del se është banore shumë e fortë, kuptoni? Gimbo ka një fanbase jashtëzakonisht të madh jashtë, ka suportin shumë të fortë, dhe Juela nuk diti ti logjikon këto gjëra dhe luajti emocionalisht, por u tregua banore e dobët, sepse ajo e kuptoi në qoftë se do të hiqte Gimbon edhe do dilte përballë Selinit edhe Gretës, atëherë do digjeshte ajo, do t'ja kishte bërë golin vetes së vet. Dhe pikërisht kjo pjesa mendoj që e tregoi Juelën si një lojtare shumë të dobët dhe që këtu Juela ka përfunduar më Big Brotherin e saj. Në qoftë se ajo e kishte kutinë e Pandorës dhe do nxjerrën për shembull Gretën të shtunën, sepse Greta del në këtë kombinim, jam i bindur, në qoftë se sipas votave gjithmonë, jam i bindur që të martën del nga shtëpia Juela. E tregoi veten që nuk është ndonjë banore e rëndësishme. Juela duheshte të luan si lojtare, duheshte në këtë kombinim të futen 4 më të fortë të shtëpisë dhe të përballte 4 më të fortë të shtëpisë, dhe atëherë do nisnin dinamika, do nisnin debate që do ndryshonin krejtësisht rrjedhën e lojës, por edhe Juela do fuqizonte veten e saj. Por Juela nuk diti ta menaxhon, e them edhe një herë, u ndikua nga emocionet e veta dhe futi në këtë televotim, imagjinoni Gretën që nuk është një përzgjedhje siç duhet të bëhet, nuk është se i dha pesh lojës, nuk është se e bëri nominimin shumë interesant. Dua të marr mendimin tuaj si e shikoni ju këtë qasje të Juelës.